Përshëndetje miq të Korça Boom, jemi në episodin e 4 të podcastit Boom Sport. Një podcast I cili tashmë ka filluar rrugën e vet dhe ja ku jemi në episodin e 4 ku do të merremi gjithmonë me çështjet e Skënderbeut, sporti në rajon, por edhe shumë gjëra të tjera të cilat do të prisin t'i zbuloni gjatë gjithë episodeve të radhës. Ky podcast mundësohet nuk do të ishte I mundur pa sponsorat tanë të cilët na mbështesin dhe janë të pranishëm në çdo puntat së bashku me ne. Unë do të I gjej rastin për të falenderuar Brendon, falenderoj Kafe Elzak që çdo javë na sjell nga një produkt të ri këtu në studio. Është gjithmonë ujë Pajko që na sjell në studio IDD SHPK, është Hotel Gërmenji, Bledi Service Autokolor dhe EK Real Estate. I falenderojmë të gjithë dhe shpresojmë që të vazhdojmë së bashku për një kohë të gjatë. Atëherë Brendon, ja ku vim në episodin e 4 të podcastit. I falenderojmë dhe gjithë ata që na kanë ndjekur, që na kanë suportuar. Unë do t'i ftoja të gjithë për të na bërë like dhe subscribe në kanalin e Korça Boom. Aty do të gjeni të gjitha episodet tona, të tre të para dhe këtë që tani jemi live. Pra të gjitha mund t'i shikojmë tek faqja e Korça Boom në YouTube. Të gjithë sportdashtit I kanë të gjithë podcastet aty dhe I falenderojmë të gjithë ata që na kanë suportuar me subscribe dhe me like. Dhe jo vetëm do thosha unë, dhe me komente patjetër, sepse kemi atë rubrikën që kemi paralajmëruar që është pjesa e pyetjeve dhe komenteve të tifozëve. Ne do t'i lexojmë të gjitha. Kemi pasur goxha, duhet thënë, komente nga ana e tifozëve korçar, kështu që dhe gjithë ato pyetje tematika do mundohemi t'ju përgjigjemi në bazë të informacioneve që kemi natyrisht. Kështu për informacione nuk ta çaj hallin, unë I ke të plota. Të gjitha tematikave që janë ngritur nga tifozët, po ndërkohë si fillim mirë mendoj që ta fillojmë me tematikën më të rëndësishme dhe të aktualitetit sportiv që lidhet natyrisht edhe me skuadrën korçare. Pra është hedhur shorti I kategorisë superiore dhe të sezonit 2026-2027. Të gjithë jemi kurios me këto ta nisim ndeshjen e parë që do të kemi brenda, me cilët ku do të jenë ata kundërshtarët që ne I kemi rival, si të thosh për shembull unë kur uhohet shorti, se është hedhur ditën e djeshme, po, kur uhohet shorti, domethënë më njëherë pash përballjen kur e kemi me ekipin e Partizanit. Nuk e di po më ka ngelur ajo përballje me Partizanin. Jo, mos, nuk mund ta quash ke ngelur me fiksim. Atje e kisha, domethënë kur do të luani me Partizanin, domethënë janë ato ndeshje të cilat marrin shumë kuptim në kosh dhe marrin shumë vëmendje në kosh. Ne na ka munguar kategoria superiore dhe ne këtë vit e kemi akoma më shumë me emocion. Domethënë e di si ka qenë kjo pjesa e tifozerisë që ne kemi shkuar që në 2005-2006 në momentin që kam shkuar për të parë, po gjithsesi kur Skënderbeu për shumë I madh, kampionati nuk është se kishte shumë rëndësi për ne. Kur Skënderbeu pastaj fillovi që ai dëni pjesë e dënimit që I kemi diskutuar, madje ne na kanë shkuar ndeshjet në kategorinë e parë. Domethënë mezi prisnim të shkonim në stadium. Tani që po shkojmë në superiore, akoma më shumë është rritur dhe njëra ajo dëshira për të shkuar në stadium dhe për ta ndjekur Skënderbeun gjithmonë nga afër. Tani ne na takon ta ndjekim edhe me më shumë detaje, por që është me ulje ngritë pjesa e tifozerisë në Korçë. Unë nuk do thosha këtë. Unë kështu e kam dhënë për veten time, prandaj po them. Për veten time, prandaj thash çështje individuale, çështje subjektive. Unë personalisht edhe dikur ka luajtur Skënderbeu me Sopotin edhe ato, domethënë edhe para sezonit 2005. Që kanë shkuar I vogël në stadium. Unë emocione kam pasur normalisht Europa dhe kampionati pastaj morën kuptim tjetër. Sa një lloj kishe emocionin ti si ndeshjet e kampionatit dhe si ndeshjet e. Kush është tifoz që e ndjen fanellën, e ndjen njësoj. Më vjen keq po nuk vin kur ato emocione, domethënë. Po dakord kanë tjetër nivel, dakord, edhe emocionet janë me shkallë, si çdo gjë në jetë nuk është njësoj. Pse më të bënte përshtypje ty një ndeshje kampionati? Përpara një ndeshje në Europë. Po një ndeshje me Tiranën apo një ndeshje me Flamurtarin apo me këto rivale tradicionale. Normalisht që ndeshjet e mëdha të kampionatit shqiptar patjetër kanë pasur dhe ato bukurinë dhe emocionin e vet. Pse për shembull ndeshja e famshme 15-2 me Partizanin s'ka emocione. Po, ishim ajo ishte mos gaboj këtë nga fundi I kampionatit, ëh? Ishte në prill, në mos gaboj. Po ne me fazën e ishte duke diskutuar kampionati. Jo, s'ishte kualifikuar as gjikundi, por rrezikoi kampionatin atë vit. Kështu që ishte viti që u bë gara katërshe me Kuksin, Tiranën dhe Partizanin. Ka pasur dhe vite të tjera që mund të ketë qenë kjo pjesa që thua ti që Skënderbeu mbasaj sigurisht pak më herë dhe ishte pak sa në thonjza më mërzitshme pasi dije I përfundimit, po
për mua emocioni ka qenë gjithmonë. Okej, se do diskutojmë edhe pak për ecurinë e klubeve shqiptare në pjesën e dytë. Në Kupat e Europës, patjetër. Po sepse ka një paradoks që do ta citojmë tek pjesa tjetër e emisionit, po tani na thuaj Brendon si me të rejat më të fundit. Jo, si është shorti, me kë e nisim? Me këtë lidhet. Atëre, javën e parë në bazë të shortit që ka hedhur Federata Shqiptare e Futbollit do të jetë me Vllaznin në transfer, pra do të luajmë në Shkodër, dhe java e dytë me Dinamo City në Korç. Më pas ka transfert me Ignatian dhe java e katërt vjen Tirana në Korç dhe java e pestë është transferta me Vorrën para pauzës së kombëtares në fund të muajit shtator dhe rikthehet përsëri kampionati në datën 11 apo 12 tetor me vazhdimin e javës dhe me që ti e kishe merakat javën e Partizanin, ajo ndeshje do të jetë javën e 8, pra javën e parafundit fazës parë në Tiranë dhe java e fundit është ndeshja me Laçin, pra mbyllim fazën me Laçin dhe për të shpjeguar tifozëve shkurtimisht skemën. Atëre kampionati. Jo, përpara se të kalosh te skema, do kam një merak tjetër, se ne e dim që u dënuam 2 ndeshje pa tifoz. Nëse ato 2 ndeshje bëhen kryet dënimi normalisht, kur e nisin tifozët korçar të shkojnë në stadion këtë vit? Për mua do nisin me Tiranën, pasi Dinamo City kam përshtypjen në rast se nuk kanë ndonjë pezullim se apelim në djenin time nuk ka patur nga ana e klubit në afatet që jepen në maj kur u dha dënimi pa. Pra të dyja do t'i respektojmë. Jo, pas ndeshjes së parë këtë drejtën e pagesës për ndeshjen e dytë me Gjobës, siç është bërë historikisht në Shqipëri të paktën 15 vitet e fundit. Njësoj si për dënimin e futbollistëve ashtu edhe për dënimin e patifos. Pra do të nisim në datë 10 ose në varësi të ditës që do të caktoj kalendarin eksakt si Federata në 10 ose 12 shtator, pra në këto 10, 11, 12 shtator, pra javën e 4 me Tiranën në Korç do të jetë ndeshja e parë që do të luhet me tifozë. Pasi ndeshja me Dinamon për fat të keq për shkak të atij dënimi, besoj se nuk shpëtoj më dot dhe do të luhet në një stadium të boshatisur me përjashtim kuptohet të medias apo të tribunës, atij numri të kufizuar që lejon Federata. Do jemi pjesë. Po, ta shohim vetë për të parë, ta shohim deri në fund të muajit gusht. Nëse do të shkojmë, normalisht do t'i informojmë më shumë ashtu siç duhet publikun korçar. Ndeshjet do transmetojmë, kështu që të paktën tifozët këtë sezon në Super League do jenë më të qetë. Mirë, prapë aty në stadion. Emocioni është tjetër histori patjetër. Do shpresojmë që të jemi edhe ne. Patjetër. Nëse na lejohet nga ana e Federatës. Mirë, qëndrojmë paksa tek skema pasi është shumë e rëndësishme si do të funksionojë këtë sezon A Business Superiore. Pra kemi kalendarin me 2 faza. E shpjegove shumë mirë, e shpjeguam shumë mirë javën e kaluar pjesën e skem. Prapë me skem do merremi tani? Po sepse ka të reja të tjera, prandaj kemi gjëra shtesë tash. Po si tham këto përse dalim këtu atëherë s'ka kuptim. Të gjitha me detaje. Atëherë do të luhen 2 fazat e para me kalendarin e rregullt, pra me vajtje ardhje, pra deri në dhjetor. Dhe kalendari i fazës së tretë do të jetë njësoj siç ishte faza e tretë në kategorinë e parë. Pra pas mbylljes së 2 fazave të para, kalendari i fazës së tretë do jetë në bazë të renditjes pas 2 fazave të para. Pra vendi i parë me të 10-in, i dyti me të 9-in dhe me radhë, pra të 9 javët e fazës së tretë. Kurse faza e katërt është ajo që e thamë që herën e kaluar 6-4, pra për momentin duhet qenë se ende ka 10 skuadra Business Superiore, pastaj në fund të fazës së tretë 6 skuadrat e para do kemi përgjithësimin pikësh dhe do luftojnë për Europën dhe për titullin, dhe 4 skuadrat e fundit nga vendi 7 në të 10-in do të luftojnë për qëndrimin në kategori, kur i kujtoj që bie vetëm një skuadër këtë sezon vendi 10 dhe do të qëndrojë në A Business dhe vendi 9 do të luajë një play-out me një nga ekipet e kategorisë së parë. Brendon ka dhe ndryshim tjetër për vend sa i takon vendit të katërt dhe Kupës së Shqipërisë. Sepse kjo ishte një risi, normalisht jemi mësuar në bazë të rregullores dhe të do thojë ndër diku dhe të logjikës sportive që në rastet kur një nga 3 skuadrat e para, pra një nga ato që fiton kampionatin apo 2 vendet pasardhës fitonte Kupën e Republikës, vendi 4 shkonte automatikisht në Kupat e Europës. Megjithatë, me sa duket Federata në këto risit në gjithë valën e ndryshimeve që bëri për këtë sezon, po dhe sezonin pasardhës, pasi dihet që do të bëhet me 12 pasaj nga sezoni 2027-28, vendosi që vendi në rast se kuptohet gjithmonë përsëris një nga 3 vendet e para fiton kupën, vendi 4 do të luajë një play-out me vendin e 7 dhe vendi 5 me vendin e 6, pra do të jenë 2 ndeshje teke që do të luajnë në fushën e vendit 4 dhe të vendit të 5, ku barazimi kualifikon skuadrën e 4 dhe të 5 dhe finalja do të luhet në një fushë neutrale ku në rast barazimi do të shkohet në shtesa dhe më pas në 11 metra dhe fituesi i kësaj në thonjza mini play-off ose mini final four nëse mund ta quajmë kështu,
merr biletën e fundit për në ligën e konferencës. Po ta shikosh është e ngjashme si skemë, kjo vendi 14-7-in, i 15-6-in deri diku me play-offin e kategorisë së parë që luani 3-6-in dhe i 4-5-in. Është e njëjti koncept, është e njëjta ide. Pra do të kemi, si të thua, shumë llogari ose shumë shpresë nëse do të jemi në mes tabele, do të shikojmë se ideja është edhe skuadra e vendit të 7 në rast se një nga 3 vendet e para fiton kupën, edhe nga vendi 7 mund ta pretendosh Europën, domethënë varet nga këmbë tuam, pastaj zoti jetë ta kapësh pastaj me rivalin e vendit 4 apo me 2 rivalë të tjerë, mbetet për tu parë. Kam shumë besim se mund të shkojmë, mund të ecim shumë në kupë sepse kupa vlen shumë si vjet. Ne na vlen shumë si vjet. Dhe thua që ne mund ta fitojmë kupën. Shpresojmë që të shkojmë deri në fund, nëse e kemi parë se çfarë ndodh me kupën në këto vitet e fundit, ta lejnë në kampionat, ma lejnë në kupën, ta lejnë në kupën, ma lejnë në kampionat. Ka nisur sezoni fillove direkt me këto. Jo, nuk e kemi bërë. Dhe ne e kemi bërë më po plas tani vitin e kaluar ashtu pothuajse u bën derisa shkuam në fitimin e trofeut. Tani mos e paraqykojmë pa nisur sezonin, tani mos fillojmë nga teoritë konspirative. Unë këtë thash, presoj mos i kemi këto dhe Skënderbeu të shkojë me mendjen e përqendruar totalisht te kupa dhe shpresojmë që të na vlejë dhe shpresoj që të shkojmë deri në fund sepse na vlen shumë për pjesën e Europës. Megjithëse historikisht duhet thënë që kupa nuk është se na ka sjellë shumë gëzime, kemi luajtur edhe 7 finale, kemi humbur 6, vetëm një kemi fituar. E di, po. Megjithatë, për shkak të historisë është ky aspekt, statistik, megjithatë normalisht mbetet për të parë se si dohet të ecë më tej sezoni. Një tjetër aspekt ndryshim që duhet përmendur i federatës. Te ndryshimi, unë do të sugjeroja të freskoheshim pak me ujin Pajko, i cili na vjen në studio nga IDD SHPK, është një ujë me të gjitha standardet, i ardhur nga shteti i Greqisë dhe na vjen këtu në studio nga IDD SHPK. Provojeni sepse është ujë më i mirë për pjesën e verës. Unë nuk kam provuar ujë më të mirë se ky gjatë gjithë sezonit të verës. Jo se e kemi sponsor ne, por që më besoni që është një ujë fantastik. Kur të shkoni në supermarketet, në çdo supermarket Spar dhe së shpejti në gjitha supermarketet, zgjidhni vetëm ujin Pajko. Tani kalojmë në risia tjetër. Kemi risin tjetër dhe kjo është një nga risit më të bukura që mund të bënte federata, sepse do t'i jep shumë zë akademisë. Dhe nëse ne kemi trajnerë si Gjoka apo dhe si këta trajnerë të tjerë që nuk mendonin se kishte lojtar të vlefshëm në akademi ose nuk i beson në akademi, tani e bën me detyrim dhe kështu mbase Brendon na del donjë Lamine Yamal nga akademia. Po edhe sikur Çereku aty të dalë. Ideja atëherë për momentin është federata mori vendim gjithashtu për kufizimin e lojtarëve tuaj, pra nuk jemi më si në sezonin e kaluar që ishte pa limit në abisnet superiore, do të rikthehemi përsëri te kufizimi me 7 lojtarë, por për shkak se një pjesë e klubeve kishin firmosur tashme kontrata 2 apo 3 vjeçare me një pjesë futbollistësh dhe kjo gjë i kapi paksa në vështirësi, federata këtë sezonin aktual që do nis 26-27 e ka lënë paksa me një far tolerimi deri në 9 lojtarë. Pra, i ka dhënë një farë viti tranzicionit deri në kthimin përfundimisht me 7 lojtarë tuaj që mund të aktivizojnë në fushë. Por ajo kur i kthehemi paksa do thoja unë dhe nga pikpamja nostalgjike ose quaj si duash, pasi ky rregull me sa di unë ka ekzistuar dikur në periudhën e regjimit komunist në ato kampionate, i ka qenë si rregull, nuk besoj se ka ekzistuar gjithkohës, po disa vite, disa sezone ka qenë që një lojtar 18 vjeç ose 17 vjeç ishte detyruar të aktivizojë ose çdo skuadër duhet ta kishte një ose dy në. Shumë mirë, nëse s'të bëj një tjetrin, është shumë mirë. Funksiononte edhe sistemi, kuptohet në atë kohë në mënyrë se s'kishte merkato të jashtme, vendi që i mbyllur dhe funksionoi vetëm me lojtarët e akademisë tënde dhe radh mund të vënë një lojtar nga një rreth apo nga një qytet tjetër. Si në filmi Shkëlqimi i përkohshëm, talenti i ri na vjen nga fshati i thaj. Tjetër. Dhe duhet thënë që në këto momente federata ka vendosur që çdo skuadër në abisnet superiore do të jetë detyruar të aktivizojë të paktën 45 minuta, pra të paktën një pjesë loje, një futbollist moshës 18 vjeç e poshtë, pra unë 19 nëse mund ta quajmë. Pra unë mendoj kështu, një nga ata futbollistë e nis titullar dhe ndrohet në fillim të pjesës së dytë. Ose mund ta aktivizosh pjesën në fillim pjesës së dytë në varësi të pozicionit, se mund të jetë sulmues, mbrojtës, mesfushor, varet. Jo, prit, është pak problematike kjo pjesë, sepse më mirë niset titullar dhe ndrohe në minutën e 45 sesa ta futesh në minutën e 45. Varet nga pozicioni, se mund të jetë sulmues, ti mund të kesh nevojë për të përmbysur rezultatin, mund ta futesh në pjesën e dytë. Dakor, okay. Varet nga pozicioni. Pra, po thoshim që varet nga pozicioni që si do të do të përzgjidhen këta lojtarë në varësi të organikës që kanë skuadrat. Të paktën në djenin time tek Skënderbeu, meqense rrihemi pak te Skënderbeu, se edhe klubet e tjera mbetet për të parë për zgjedhjen që do të bëjnë. Ka disa elementë, do të thënë që dhe skuadra që kishim sezonin e kaluar, pavarësisht se nuk pati një paraqitje të mirë në kampionatin 19, e dim që arriti luajti deri në
Champions League, ishte kampion e parë 2 sezone, kështu që besoj një apo 2 elemente në mbrojtje apo në mesfushë apo në sulm, domethënë besoj trajneri Ahmataj do të dhe drejtuesit e klubit do të përzgjedhin ata elementë që ata mendojnë se janë të vlefshëm, do t'i meritojnë këto 45 minuta pasi duhet thënë, pavarësisht se federata e ka dhënë këtë nisëm në përkrahje të futbollit vendas dhe të akademive, pra që t'i stimuloj klubet që shikojnë investimin tek lojtarët e rinj, është investim për të ardhmen, jo thjesht se aktivizojnë lojtarët e rinj, por dhe në kuptimin që nëse një lojtar i zhvillohet, qoftë mund të shitet brenda kampionatit apo jashtë kampionatit dhe gjeneron të ardhurat për atë klub. Dhe normalisht të fillojnë sidomos to klubet e vogla që të mos bëjnë merkato kot nga 10 të huaj, e ke parasysh që nuk bëjnë ndonjë diferencë të madhe me nivelin, se kur është një huaj që bën diferencën është logjike, po kur s'bën diferencën, më mirë beso tek lojtari 18 vjeçar. Është pak interesante, por nëse lojtari 18 vjeçar e mban 45 minuta pa ai është i huaj. Nuk shko, po të jetë akademis, mund të jetë nga këta sepse duhet pasë parasysh që vitin e kaluar, jo, s'është vetëm për lojtarë. Jo, më është shkruar diku që duhet të jetë akademis, ky 18 vjeçari ose po patjetër mos duhet të jetë akademis, po këta sezonin e kaluar nëse e mban mend kemi pasur plot lojtarë të huaj. Ky që hyri në fund. Edhe i Melaçin, po ka dhe të tjerë që po ta shikosh kanë pasur në akademitë e tyre sezonet e fundit, Apolonia, Bylis, Partizani, po dhe klubet të tjera. Ashtu si dhe Snerbeu mos gaboj, kanë pasur 2-3 lojtarë me ngjyrë, mund të kenë edhe ndonjë lojtar tjetër të huaj varet sipas rrethanave çdo klubi, kështu që ai, domethënë rregull ta shohim, domethënë teorikisht ideja është ta vazhdoj futbollistët shqiptar, po mbetet për të parë pastaj si do aplikohet rrugës nga ana e klubeve. Mirë, mendon tani do të kalojmë një tjetër pjesë të podcastit ton, ku do të marrim më shumë informacion ose ne kemi marrë më shumë informacion për sa i takon lojtarëve që do të afrohen, pozicionet që do të mbullohen. Po përpara se ti do t'i përmendësh këta, unë gjej rastin për të përmendur edhe një tjetër sponsor të podcastit tonë, i cili është Ek Real Estate. Mos u lodhni të kontaktoni zyra apo të shkoni të lexoni në përshtylla, lëshohet shtëpi me qira apo shitje. Kontaktoni Ek Real Estate dhe visi do të jetë gjithmonë me ju që të zgjidhni problemin tuaj, që të zgjidhni shitjen tuaj, që të zgjidhni banesën tuaj. Ek Real Estate është studio më mirë në Kosh për pjesën e shitjeve ose lëshimin me qira të pjesës imobiliare. Tani kalojmë te Mercato. Mercato, 3 elementet e fundit që janë bashkuar me ekipin e Skënderbeut dhe çfarë presim, sepse kemi pozicione të cilat i kemi vetëm me një lojtar ose shiko, shumica e skuadrës duhet thënë deri tani po plotësohet dhe në krahasim me sezonin e kaluar, nëse do të citoj një aspekt pozitiv nga Mercatoja që është duke zhvilluar deri tani, është fakti që të paktën në letër, se pastaj në fushë mbetet për të parë, do i shohim paraqitjen dhe nivelin e lojtarëve, janë duke u dubluar pozicionet. Pra ideja që të ketë një farë konkurrence në skuadër gjatë sezonit, në mënyrë që dhe asnjë futbollist mos e ndjej veten titullar të padiskutueshëm, duhet të ketë dublantë. Dhe që të mundohet, sepse në një farë mënyrë kjo lloj konkurrence ngre edhe nivelin. Pra dhe ndonjë futbollist që ne shikonim që mbase në kategorinë e parë për shumë arsye nuk dha më të mirë, ndoshta këtë sezon mund të jap një rendiment më të lartë në krahasim me vitin e shkuar, por thash, kjo mbetet për tu parë. Për momentin janë afruar 2 përforcime të reja që i kemi njoftuar dhe fundjavën e shkuar dhe në portalin Kolçabum, pra sulmuesi Nikola Velçkovski nga Maqedonia e Veriut, ka luajtur sezonin e fundit tek Brera Strumica në Superligën e Maqedonisë së Veriut. Brendon një sekond, ky futbollisti është pjesë e asaj marrëveshjes që kemi bërë me Kosovën, pra vjen si mund të quhet si shqiptar apo jo? Është dhe Maqedonia e Veriut në atë që ka federata që pra, domethënë ne mund ta quajmë si vendas, po, nuk konsiderojnë si tuaj. Po si se ky është nga pjesa e Maqedonisë me në bazë të jemi nga pjesa slave. Jo, po ajo është me shtetësi, nuk është me komsi. Sepse në rregullat e futbollit botëror operohet me shtetësi, me pasaportën e një shteti, nuk operohet me komsinë, sepse dhe një shtet ka minoritete brenda dhe mund të ketë njerëz që kanë nga 2-3 pasaportë. Po ishte thjesht një shaka, okay. E kuptoj. Nga ana tjetër, Velçkovski ka qenë tek moshat për shkak të moshës që ka tek U20 dhe U21 i Maqedonisë së Veriut. Është një profil sulmuesi interesant që mbetet për të parë se si do të dublohet me Bismarck, me Nasr dhe me Amadou Diallo apo dhe me sulmuesin tjetër i cili për fat keq nuk mund të luajë ai që doli me karton të kuq me Laçin. Po, ai është po që drejtuesi kanë shumë besim tek ai sulmues që mund ka të dhëna të mira që mund të jap një rendiment më të mirë këtë sezon në superiore. Mendon, ajo që më shqetëson më shumë është pjesa e mbrojtjes. U plotësuan 2 qendrat dhe a do të kemi një mbrojtës krau? Po, duhet të thënë që për momentin ka ardhur
Leshi që e cituam para javën e kaluar, episodin e kaluar, dhe është afruar tashmë Amadou Seydou, një mbrojtës francez, ka luajtur kryesisht në kategoritë e ulta franceze, në nivelin e tretë. Vjen me një, duhet të thënë që për momentin mos gaboj është lojtari më i vjetër që vjen në skuadër, pra është 28 do të mbush 29 vjeç, pasi duhet të thënë që deri tani mosha më e vjetër tek skuadra e Snerbeut është 27 vjeç, pra duhet të thënë që jemi ende një skuadër me moshë mesatare të vjetër. Jo kam përshtypjen Bismarck edhe dikush tjetër janë 2-3 lojtarë që janë 27 vjeç. 27, 28. Edhe Alia diku afër është. 29 është kulmi i karrierës patjetër. Jo, po që po thashim atë pjesën, të kombinojmë të rinjtë me eksperiencë. Po, se eksperjenca duhet, ore, që të çosh eksperiencë duhet mbi 30. Jo, po, edhe ajo pjesë, veteran pastaj, hyn pjesa tjetër e lojtarëve, po jo, ideja është mbi 27, në mbi 28 fillon ajo pjesa që vërtet mund të quhet një lojtar që ka një farë përvojë, ka 8 vjet ose 10 sezone në një futboll profesionist, le të themi, ose në kategori të ndryshme të niveleve të ndryshme. Dhe ideja është që për momentin kemi vetëm këta të dy, por do të afrohet edhe një qendërmbrojtës tjetër me eksperiencë në dijenin time. Pritet janë negociata drejtuesit e Snerbeut dhe një mbrojtës i djathtë. Pra janë do të kemi dy përforcime në mbrojtje. Në dijenin time do të jenë tuaj, megjithëse drejtuesit janë duke bërë pak kujdes me këtë për shkak të numrit që po diskutonin më parë. Po, jo, këtë sezon do jetë në 9, do jetë në 7, po bëri një moratorium, federata bëri prapë një shtesë pasi një pjesë e klubeve që për shkak të sezonit të kaluar kishin shumë lojtarë tuaj në kontratë dhe ju krijonte pengesa, kështu që këtë sezon në 7 do fillojë të aplikohet nga sezoni i ardhshëm, pra nga 2027-28, këtë sezon federata për Superligën po bën klubi tani kur janë 9 lojtar, Jo, thjesht tash nga totali, ideja që kaloi kjo në 9 se me 7 duhet të kujdes që mos kishe shumë që ta shtoje shumë numrin e tuaj. Okej, është 9 nuk ka problem. Kështu që për këtë thash. Megjithatë, mbetet për të parë se cili do të afrohet për të bërë konkurrencë në krahun e djathtë, pasi duhet të thënë dhe për qendrën e mbrojtjes, kam përshtypjen do të jepet besim dhe njërit nga lojtarët që po thoshin pak më parë nga të rinjtë, dhe do të formojnë atë 4 shenë e mbrojtjes dhe shpresojmë që këta dy qendërmbrojtësit me eksperiencë të bëjnë atë rolin deri diku që ka bërë dikur Gvozdenovic dhe Radas, kuptoj duke respektuar diferencat në cilësi, pra që ndihmuan këta lojtarë të rinj siç mund të jetë Leshi apo siç mund të jetë një lojtar nga mosha e Snerbeut që të rriten, pra që të marrin eksperiencë dhe të jenë lojtarë që i fiton dhe skuadra për të ardhmen dhe për perspektivën. Pasi nga ana tjetër duhet të thënë që pothuajse e dubluar mes fusha dhe pjesa e sulmit, ndoshta mund të kemi edhe një afrim tjetër, do thoja unë, në krahun e djathtë të sulmit, duke parë dhe largimet e fundit të Tajos dhe të Çuçkës. Dhe nga ana tjetër Nasër pritet të rikthehet këtë javë për shkak të arsyeve burokratike dhe i fundit që besoj do i bashkohet grupi. Ishte me pushime? Është Baba Musa, domethënë ai nuk e di, më mirë, domethënë ky është më mirë mos vi. Shko. Po mirë, është në kontratë. Para ky është një lojtar super kot, ta them unë, para një është lojtar shumë i dobët. Gjithsesi, fakti që ky lojtar na vjen edhe me vonesë tash, 2 javë, po 3 javë pasi ka filluar, 2 javë pasi ka filluar stërvitja, hajde për Nasër do ta bëjmë një syqore, dhe pse këto unë mendoj se duhet të ekzistojnë fare njerëz, sepse nuk janë korrekte, por që na vjen Baba Musa na vjen me 2 javë vonesë tash, bashkë me Nasrin, të dy si dy lojtarë më kyç. Nëse për mua këto në klubet shqiptare për mos vinte fare, gjithsesi ti ishte në pjesën e listës së larguar, por që hajde se këtë pjesë e di më mirë klubi dhe do ta shikoj edhe vetë klubi që e ka të paftat, por le ta shikoj vetë në fushë. Mirë mendon. Komentet besoj të. Po, unë i bëra gati tani komentet, por para se të lexojmë komentet, është momenti për të përmendur një tjetër sponsor, i cili është Bledi Servis Autokolor, 100 metra mbrapa inkubatorit të biznesit, ku mund të shkoni për të rregulluar karrocerinë e makinës, për lyerje, për drejtime dhe për shumë gjëra të tjera që kanë të bëjnë me karrocerinë e makinës. Drejtoni vetëm tek Bledi Servis Autokolor, i cili është numri 1 në qytet për pjesën e karrocerisë së makinës. Atëre fillojmë me disa komente. Unë që filloj për zgjidhjen nga para. Po, kemi një pyetje thot. Baku është Lefteris Zagoraçis. Ka një emër grek. Zguris besoj. Zguris. Okej, ZKK Uris. Është grek me emri. Një pyetje thot. Baku në intervistë ka thënë Red Bull të bën me krah, duhen afruar dhe biznesmenet të tjerë, mos do afrohet Zeqo. Një pyetje interesante. Do të thënë që Baku e ka thënë. Jo, shko, Baku e ka thënë si
tip batute ose si për të hedhur diçka në ajër për të kapur diçka. Mirë, po nuk besoj se ka diçka në këtë pjesë. Në informacionin tonë nuk ka, jo. Presidenti Zeqo nuk do rikthehet. Presidenti Zeqo e ka mbyllur. Jeton jashtë Shqipërisë për momentin. Ata din ata, po që besoj se e ka mbyllur me pjesën e futbollit dhe nuk besoj se do të rikthehet sërish në Korçë. Ndikush thotë Leonard Baçelli thotë çupën lekët që mori para dënimit. Cila sa besoj kupave të Europës. Ikën ata. Po duhet u bën 1 milion euro ishte vetëm gjoba. Pa llogaritë të tilla. Po vitet e dënimit. Vitet e dënimit jo pjesë. Po dhe para dënimit duhet të thënë një gjë se njerëzit bëjnë hesapin dhe në vitet kur ishte presidenti Zeqo dhe në vitet që më pas e mori presidenti Takaj deri në 2015 që skuadra hyri në grupe, investimet e Skënderbeu ishin shumë të mëdha dhe duhet qenë se skuadra deri në 2015 nuk hyri dot në asnjë nga fazat në grupet e Europa Ligës. Nuk është se siguroi të ardhur aq të mëdha sa të shlyhen të shpenzimet. Tash mund të ketë leka i tani. Tash unë nuk hyn në xhepin e presidentit. Edhe unë me këtë jam. Tani ato lekët që ka fituar ti nxjerr të bëj ekip. Ja këtu jam çik kundër me atë sepse lekët ti nxjerr nuk është ato lekët që u morën atëre kanë mbetur kështu të fshehur në ndonjë dyshek, mbetën 10 vjet të ngrira në ndonjë llogari bankare. Dhe dalin kështu shfaqen bien lek nga qielli, se duhet thënë, jetojmë në realitetin shqiptar, në ekonominë shqiptare, nuk kemi ndonjë sheik që ka ndonjë pus nafte dhe kemi president që atë se dim as unë as ti presidenti e dim. Pastaj pjesën tjetër e di ai normalisht. Jo, di pse shko ky zotëria dhe ne bashkë, ne mund të themi çfarë të duam, po puna është tu tani, që ne të gjithë këtë kemi menduar që kur të vi momenti i Skënderbeut që ti shkojë dënimi, atëherë dhe investimet do të jenë më të mëdha. Po do jenë gradualisht, nuk janë kështu që u hap ujvara dhe do filloj direkt të bien milionat nga qielli. Edhe shko ka dhe tifozë dhe sportazh që kishin komentuar në një nga videot që ne kemi hedhur, që thonë mos prisni direkt ekip po bëhet avash. Janë me atë identime. Janë me identande, po dhe ti mos bëj diplomatin tash. Po s'është pun diplomati, më është pun logjike. Po çfarë pun logjike është? Po logjike, një skuadër që vjen në kategori e parë, si do dal direkt në Europë? Si doni ju me buton? Po pse ne pjesë e kategorisë së parë kemi qenë gjithë këto vite? Ore nuk është halli aty, halli është që duhet të përshtatet. Fati mirë që ka Skënderbeu është që niveli i Superligës aktuale nuk ka të krahasuar me nivelin e para 10 viteve. Pra hiq Egnatin që mbetet për të parë si të shkojë Turia në Europë, që përsëri mbetet skuadër pretendente. Fakti që Vllaznia, Tirana, Elbasani vazhdojnë bëjnë tërkto ndryshimet, merr 10 lojtar, hiq 10 lojtarë të tjerë, partisën Teuta apo investon pak më shumë, po që po them përveç 2 apo 3 skuadra, pjesa tjetër nuk ka ndonjë diferencë, domethënë aq të madhe Superliga me njëra tjetrën skuadër, pra do mendoj se nga detajet dhe nga forma fizike. Nuk do të xhepat presidentit, kështu që e lëm këtë muhabet. Për këtë pjesë e tham, më shpjeguam pak a shumë. Të paktën aq sa kemi ne informacion. Serenata Korçare na komenton: "Bravo emisioni, a ka lajme të reja rreth stadiumit, se nëse rikthehemi në Europë në rastin më të mirë, përsëri do endimi rrugëve në Elbasan apo Tiranë." Ta shpjegoj po. Para se ta shpjegosh ti me këto detajet dhe brenda ligjit, do ta shpjegoj unë njëri jashtë ligjit. Tani që ne do të endemi në Elbasan apo Tiranë, s'ka që se Elbasani është bërë çik më afër tani, vjen më kollaj. Po me sa duket këtu në ne, stadiumi ose stadiumet siç po bëhen këtu në Shqipëri, unë nuk e di si është çështja totale, si ku qëndron Kleçka që su bë. Mirë, po këtu në ne unë mund ta them me pastërti, këtu nuk bëhet stadium pa patur një kull nga mbrapa ose pa patur një diçka që të gjeneroj lek që të bëhet stadiumi. Jo. Stadiumi është stadium. Stadiumi gjeneron ato që stadiumi është i qytetit, nuk duhet patjetër të ketë qendër tregtare apo nuk duhet të ketë salla të ndryshme, ashtu siç janë edhe këto të botërorit tani. Botërori ka qendër tregtare pafund në çdo stadium. Jo, nuk ka lidhje me stadiumet moderne. Bëj një stadium të vogël aty 16-17.000 vende. Shumë eritese. Po shënci kape 16. Të thjeshtë, të saktë, që mos na detyrojnë ne të shkojmë në Elbasan nëse do të hyjmë në Europë. Pra, lerini këto pjesë të kullave, nuk ka më Korça. Ti përveç stadiumit këtu në ne u bën edhe projekti një 6-7 pallate komplekse. Ne 20.000 veta kemi ngelur në qytet. Ku do shkojnë në këto komplekse 20.000? Nuk ka më qendër tregtare. S'ka, ne ka qenë qytet i vogël. Një gjë. Jam dakord me atë që po ajo e di kur bëhet ashtu aty kur vjen investimi direkt nga buxheti i shtetit, që bëhet investim publik. Shko para se tani çfarë, unë që në fillim kur e pash atë stadiumin që ishte me 6 gangrena nga mbrapa, 6 ndërtesa nga mbrapa, lere thash, nuk ka për të bërë ky stadium. Dhe mirë.
Atëherë ta shpjegojmë se nuk u bë as ai as i Vlorës dhe i Durrësit për momentin. Aha, po çfarë duhet ne me Vlorën e Durrësit? Po se ishte në kompleks me të treja, prandaj. Edhe ato kështu e kishin me gangrena mbrapa. Ato e kishin me kulla shumë më të mëdha se kjo. Dhe ideja është që për momentin për shkak të thirrjes që zhvilloi vitin e kaluar Korporata Shqiptare e Investimeve pas lejes që nxori Bashkia e Korçës mos gaboj në muajin korrik, qeveria shqiptare nuk arriti, pra në afatin që ishte caktuar deri në 30 shtator të vitit kaluar, të kishte një investitor të interesuar për të zhvilluar këto projekte, pra si në rastin e Korçës, të Durrësit dhe të Vlorës, 3 stadiumet që u premtuan gjatë fushatës elektorale të vitit 2023 dhe u prezantuan dhe projektet respektive fituese. Kështu që në momentin që nuk ka për momentin investime private, procedura është pa dhe dështuar, e mbyllur dhe në këto momente qeveria ende nuk e ka riapur thirrjen. Në rast se do të ketë ndonjë ndryshim të kritereve se si do të ndahet ajo pjesa e investimit, pra nëse do të ketë dikush që do të interesohet për të investuar në këmbim, pra që të rikonstruktojë stadiumin, të marrë dhe një pjesë le të themi të investimit në një formë tjetër, apo do të kemi ndonjë ndryshim të skemës, pra do të rikthehemi në një investim të drejtë për drejtë nga ana e buxhetit shtetit apo dhe me pjesëmarrjet federatës apo të klubeve. Pra, po thosha që kemi një skemë e cila është paksa komplekse nga ana burokratike financiare për të investuar në këtë lloj projektesh. Po sa vështirë është këtu. Me kulla pa kulla, pasi duhet thënë që për momentin qeveria nuk është se ka caktuar në një fond të caktuar për të investuar në konstruksion e stadionit dhe në momentin që e ke vendosur ta bësh me partneritet publik-privat, ai privati kushdo që të jetë normalisht do fitimin e tij sepse nuk investon njëri për bamirësi. Po patjetër duhet të bëj 6 hotele nga mbrapa. Sa do bëj 5, 6, 3, 1. Pra është e komplikuar, është e komplikuar, kështu që do zgjatet besoj kjo histori akoma dhe nuk është çdo gjë këtu në Shqipëri, po gjithsesi nuk është në dorën e klubit kjo gjë. E lëmë edhe këtë bisedë dhe tani do të kalojmë brendon tek pjesa tjetër e misionit. Kupat e Europës. Që janë Kupat e Europës, por para se të kalojmë, unë do të përmendja edhe sponsorin e radhës, i cili është Hotel Gërmenji, ndodhet në rrugën nacionale Ersek Leskovic, 15 minuta pa shkuar në qytetin e Leskovicut, do të gjeni Hotel Gërmenji, i cili ofron akomodimin në hotel, gjithashtu dhe ushqimin bio me të gjitha produktet e zonës. Tani përmendim çik rezultatet e 4 ndeshjeve. Okej, mi thua rezultatet dhe do ndalem unë tek pjesa që dua të analizoj dhe pastaj ti dalu te detajet. Patjetër. Ndeshjet e pritjes të kthimit. Atëherë kemi ndeshjet e para që janë luajtur javën e kaluar, kemi Egnatian që ka debutuar me një barazim. Pas pak minutash fillojnë edhe jo, do të luajnë ditën e mërkurë dhe pastaj ditën e njëjtë ndeshjet kryesisht. Egnatia do të luajë ditën e mërkurë në orën 21 mos gaboj, Vllaznia luan në orën 16:30. Dhe më pas Elbasani në transfer. Pra, po ideja ishte Elbasani doli barazim 1-1 me gol të Nikajt, një ishit të Snerbeot ndaj Bate Borisov. Në Elbasan bate me shumë probleme, po për fat keq Elbasani nuk arriti të shfrytëzojë rastet për të marrë një fitore në shtëpi. Vllaznia që përmbysi Malishevën nga 0-1 2-1, një skuadër me probleme duhet të thënë për shkak se federoi lojtar në minutë të fundit mezi plotësonte stolin në familjen me të rinj. Ke të sigurt që fiton Malisheva ndeshjen tjetër, po gjithsesi. Dhe Malisheva kishte pasur largime nga 4-5 lojtar kryesor nga sezoni i kaluar, kështu që mbetet për të parë ndeshja e kthimit në Kosovë. Nga ana tjetër, pra Vllaznia është vetëm një skuadër çuditërisht që mori fitoren. Ajo spritej mori fitoren në javën e parë në krahasim me rivalet e tjera. Dinamoja humbet në shtëpi në mënyrë surprizuese për mendimin tim. Po çfarë surprizuese? Jamon e pa shumë ndeshje. Pasi dhe Astana vinte me probleme. Asnjë gjë. Nuk ishte një Dinamo në letër teorikisht. Tani që të përmbledh, unë nuk e kuptoj se si këta presidentët të cilët mbajnë klubin për 9 muajt e kampionatit ose 7 muajt e kampionatit dhe në momentin më të rëndësishëm kur investimi i tyre është gati për të rikthyer mbrapsh, ata heqin 8 lojtar, 9 lojtar, e bin ekipin nga e para. Në mos i heqin nuk Elbasani është bërë nga e para. Vllaznia s'bën dot 16 lojtar, është e pabesueshme. Nuk e kuptoj se si presidentët nuk shkojnë në Europë ashtu siç duhet të shkojnë. Çfarë duan të bëjnë atëherë? Si kërkojnë ti marrin investimin mbrapsh? Me kampionatin shqiptar do ti marrësh investimin mbrapsh. Jo, s'ke merë, ata vetë. Ato 100.000 euro që jep federata, por 100.000 euro as rroga e një sezoni e një lojtari të mirë. Është shumë e turpshme, nuk e kuptoj se si shkojnë në këto ekipe Elbasani, Dinamo, Vllaznia. Që kanë potencial financiar. Sidomos Elbasani dhe Dinamo. Okej, në Egnatia kanë pak besim që do të arritë. Dhe Egnatia kishte në dorë atë ndeshje. Po ta shikoj informacionin e ekipit moldav, ishin të gjithë lojtar moldav. Ndërsa ne kishim lojtar shqiptar, kishim lojtar të huaj. Pra
Me që këtu 11 Moldavë kundër 11 lojtarëve të afirmuar të ekipit tek Ignatia, se Ignatia s'do ta diskutonte dhe nuk do të diskutonte. Pjesa e parë luajti mirë. Po Aleksi vajti të bëri atë, bën Aleksi ashtu siç e ka bërë gjithë sezonin dhe ka qef që ka të kartonin, njëri të verdh, njëri të kuq varet, plus ajo gafe pa parë. Në goli i parë. Ore çfarë po bëjnë? Nuk e kuptoj çfarë po bëjnë. Zvon mend nga këto budallë që këta, nuk e kuptoj. Po jo, nuk është shko. Për shkak të kartonit kam përshtypjen Aleksi është mësuar që në kampionat shqiptar që megjithëse këtu e kanë dëshkuar shpesh me kartona, po në Europë nuk të falin dhe ndryri varin atë moment. Për mua është e turpshme kjo paraqitje klubeve shqiptare. Isha unë i cili përpara 2 emisionesh tash që kam shumë besim, të paktën njëra nga këto skuadra do të shkojnë në Europë, po këto janë kaq keq. Domethënë nuk e kuptoj se si këta president kërkojnë që të marrin fitimin e tyre mbrapsht kur aty ku duhet të tregojnë aty seriozitetin. Mbajmë lajfin, më ke lojtarin më të mirë të superiorët. Për mua ai ishte. Po pra, mbajmë lajfin, mbajmë këta 3-4 çfarë kemo më të mirë të paktën të luajnë 2 ndeshjet e para të kalosh. Neve mbajmë mend i mbanim lojtarët që kishin mbyllur kontratat dhe merrim edhe lojtarë nga ekipet e tjera që të përballonim ekipet e kundërshtare të Europës. Këta heqin në lojtarë aty dhe brenda ditës, brenda një jave se koha është shumë e shkurtër. 2-3 javë fazë. Ai merr 9 lojtarë të rinj, merr 9 lojtarë të rinj, ore unë s'po të them se është gabim kjo. Merr 9 lojtarë të rinj kur fillon sezoni dhe avash një ngranon në shtator i ke gati. Po si mund të heqësh 9 lojtarë në maj dhe të marrësh brenda 2 javë të marrësh në Europë me ekip komplet tjetër. Çfarë do bëj ai trajner? Sepse Gozdanovic është nga trajnerët të mirë në Shqipëri. Po çfarë të bëj ai trajner më kur ai nuk e di me kë ka marrë, kë ka luajtur kur e ka parë vetëm 2 ditë. Shiko, duhet situatë e turpshme. Këta i kanë të gjitha mundësitë që të kalojnë, dhe mbase mund të kalojnë të gjitha. Prandaj po thosha se duhet jemi aq pesimist duke parë nivelin e rivalëve. Po pra, se pikërisht se kanë rival, kaq kocsa s'ka ku të bëjmë. Nuk janë më rivalët që vinin Skënderbeut këtu. Batja dhe Astana kanë emrin, po për momentin kanë rënë shumë nga e kaluara. Tash këto të gjitha mund të kalojnë, mirë po niveli i administrimit të këtyre ndeshjeve për mua është qesharak dhe kam frikë se do dështojnë edhe nëse kalojnë një fazë. Jam totalisht kundra atë që thash para 2 javës, sepse nuk më mbush asnjë ekip, nuk më mbush mendjen asnjë ekip që do të shkojë në Kupat e Europës. Përveç Ignatias që shpresoj shumë që të paktën të jetë Ignatia që do ta përfaqësoj siç duhet. Unë shpresoj dhe besoj që do e kalojnë ndeshjen e kthimit Petrokubit dhe më pas do shohim shortin për turin e dytë të Champions League-s, por natyrisht kalimin turin e dytë siç e tham ti plecira pastaj edhe sikur të eliminohesh më vonë për në Conference League. Kështu që kam përshtypjen Ignatia duhet ta luajë si ndeshjen finale të jetës të atij klubi, pasi duhet thënë që është e parë që do kaloj turin historik, kështu që ajo ndeshja e kthimit me Petrokubin në Arena Ignatia do të jetë një mbrëmje e gjitha për ne që jemi spektatorë dhe sportdashës nga jashtë për të shijuar, për tifozët e Ignatias dhe drejtuesit e Ignatias do të jetë ndeshja e jetës së tyre për të fituar. Po ai konsiderojnë të tillë, kush e di çfarë plani kanë? Nuk e di, mbetet për të parë. Është e turpshme që nuk po ngrihet dot niveli i kategorisë tonë dhe kështu do vazhdojnë jo, dhe na rrezikon kjo në renditjen e UEFA-s, pasi se na tumbasim dhe Skënderbeu. Mirë, atëherë të rikthehet sa më shpejt. Kemi edhe sponsorin e fundit, i cila është Kafe Elzak. Sot na ka si në studio cappuccino të ftohtë dhe cappuccino të ngrohtë. Unë do të qiras më një herë sapo të përfundojmë podcastin, si të duash ti. Dhe falenderojmë Elzak që është sponsor i emisionit ton. Tani Brendon jemi në fund të emisionit, një parashikim për pjesën e fundit kampionatit botëror të gjysmëfinalet. Po, do të thënë që janë mbyllur, tashmë jemi në fazën finale për Francë, Spanjë dhe Argentinë, Angli, dy gjysmëfinale të mëdha do thoja unë. Një parashikim më thuaj? Personalisht dëshira është Spanjë-Angli, realiteti më thotë që do kaloj Franca me shumë mundësi për shkak të formës së skuadra më në formë nga të treja për mendimin tim. Dhe tek Angli-Argentinë janë të dyja me probleme. Argentina nuk ka treguar formë të mirë. Anglia vjen me probleme në mbrojtje. Ndeshje shumë Anglia ka problem, nuk është se ka treguar ndonjë nivel të mirë futbolli, gjithashtu dhe Argentina e cilën unë edhe e mbështes, nuk kanë treguar nivel të mirë futbolli. Argentina ka pasur edhe polemika. Polemikat vijnë nga njerëzit të cilët ka kaluar një sëmundje pathologjike kjo pjesë, janë bërë shumë që komentojnë gjëra të cilat mirë, po me sa duket kur zbaton rregulloren e kampionatit apo rregulloren e arbitrimit të gjitha, me sa duket që ka keq dhe njerëzit nuk e onepsin dot këtë pjesën e Mesit, që nëse del Messi me 2 botërore njerëzit do të shmenden. Unë do doja shumë të kishim një sponsor farmacine sot që të kishim ilaçe për të gjithë pathologjinë që po krijon media apo komentet, me sa duket janë errur syt dhe nuk duan që Messi të shkojë të fitojë botërorin. Po thonë edhe gjëra të cilat nuk kanë as edhe një lidhje. Kam dëgjuar, sa gjëra kam dëgjuar, sa tha njëri në një koment thoshte pse Argentina dhe ishte luan gjitha
Afrika ndeshjet në darkë dhe ekipet e tjera luajnë në vap. Një tjetër tha Messi pa Infantino do të ishte një lojtar mesatar. Ore, disa po t'i gjoj nga këto, nuk e ke idenë dhe për mua është shumë e lodhshme kjo pjesë, por gjithsesi do një ilaç për të qetësuar të bënte mirë edhe ti, Jo, edhe ti je fiksuar me Messi. Unë them atë që është, thot arbitri karton, thot arbitri jo karton. Mirë, më dhe arbitrat janë njerëz gabojnë. Del arbitri e shpjegon Nuk janë të pagabueshëm arbitrat. Në ndeshjen me Egjiptin s'dodhi asnjë gjë jashtë rregullore, s'u çmend ai trajneri i Egjiptit. E kaloi, të duken ty pa arsye, se ti ndodhin në Argjentinë se diun si reagojë. Jo më fare. Ora i ka ndodhur Barcelonës ne kemi për bisedë bashkë sa herë të duar. Të them që kartonin e kuq të Messit ndeshjen me Algerinë. Le tash mos mi ke faullin e McAllister me Austrinë. Jo, mos mi përmend. Ke faullin e Taliafikos në ndeshjen me ekipin e Gjelbër në golin e dytë. Një farmaci tim edhe Brendoni donjë. Ke polemikën me Egjiptin, ke atë kartonin e verdh. Polemikën. Se ishin disa raste se s'do t'i kap. Po kapi një penalltin e McAllister në fund të golit të tretë i Argjentinës. Ishte penallti ajo. Po patjetër e troqi për Fanell. Ishte soft më. Patjetër, anulloi goli, po ishte në të kundërt e diun se anulloi goli ande dhe jepë penalti Argjentinës, siç janë vënë. Dhe kolegu tim ka probleme edhe ky duhet trajtuar si punë e gjithë kombëtarëve. Ne kemi probleme realiste tani. Lem të muhabetani se probleme nuk shkojnë Argjentinë tifozllëku, po tani realiteti është realiteti, duhet ta. Argentina për mua i ka gjasat për ta kaluar Anglinë. Sepse e vetmja gjë që ka Argentina është forca e grupit dhe dëshira për ta luajtur ndeshjen deri në fund, sepse për nivel futbolli thashë në fillim që nuk është se ka bërë një nivel, mirë po un kam shumë besim vetë Messi, i cili tani është eternal legacy, kështu që një legacy e përhershme e Messit. Gjithsesi, dolëm pa nga tema, po vazhdojmë me këtë temë, nuk mbarojmë asnjëherë, por me sa duket i ka ardhur dhe fundi i emisionit për ditën e sotme, pra fundi i podcastit, do t'i lëm takim të gjithëve miqve në javën e ardhshme. Ju rikujtojmë të gjithëve, bëni subscribe, mos harroni të komentoni dhe të gjitha pyetjet që do të keni do t'i komentojmë ashtu siç bëm edhe në episodin e sotëm në episodin e ardhshëm. Ju lëm takim javën e ardhshme në të njëjtën orë.